Albin Kurti votohet si kryeministër. Sa vota mori qeveria? Lideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti tashmë zyrtarisht ka marrë pozitën e kryeministrit të Kosovës. Me 86 vota pro e 10 abstenime, kjo qeveri është zgjedhur. Ky kabinet nuk është votuar nga Partia Demokratike e Kosovës, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Lista Serbe dhe Nisma Social Demokrate. Kabineti qeveritar i Kurti do të ketë 15 ministri, ku 6 do të udhëhiqen nga lëvizja vetëvendosje, 6 nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe 3 nga komunitetet pakic. Gjatë ditës së djeshme janë bërë të ditur dhe emrat e ministrive nga dy partnerët e koalicionit.